Zogna dhe zotri, qytetare dhe qytetar të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, të rinj e treja, lumi i sovranit e ka rrethuar ishullin e padrejtësisë sikur më parë sonte. Ja ku jeni, ja ku jemi, më shumë se kur më parë, më të bashkuar se kur më parë. Më të vendosur se kur më parë, më të fortë se kur më parë, kundër padrejtësisë, krimit dhe korrupsionit. Bashk me këtë vërshim të papar e të padëgjuar për Tiranën dhe Bulevardin Dëshmor të Këmbit. Me këtë bashkim zemrash, mendjesh dhe vullnetesh, burrash dhe grave fisnik, Tiranës dhe gjithë Shqipërisë. Po bie muzgu i zi për bandën kriminale në pushtet, për bie muzgu i zi për bandën e korrupsionit më të papar, e padrejtësive dhe krimeve më të përpinçme ndaj shqiptarve, që nga korat e pushtuzve më mizor, nuk kanë parë shqiptarët një pakic dhe një krye kriminel kaq barbar dhe u rrëz ndaj popullit ti, një njeri që hynë histori si njeriu që hodhi gaz në shtëpit e qytetarve, në shtëpit e fëmijëve tyre, që nisi ruspat për t'ju prishur shtëpit, për të pasuruar vetën e ti dhe krimin organizuar që ka ulur në institucionet e Republikës tonë. Ky muzg është muzgu i bashkimit më të madh shqiptarve mbi rënojat e pushtetit kriminal të Tiranës, Lamaik. Asgjë nuk e ndalë do të më këtë bashkim, as frika, as barbarie e horrave, binërën dhe balarën tanë, kur dalin për në përdu shtëpinë tyre, as gazi do të cilës, as propaganda shfrenuar, nuk në ndalë do të, nuk në përqatë do të, popullë jashtë i vendasur, Shqipëria është e bashkuar! Kjo është Shqipëria e burrave dhe grave, e kekve dhe toskve, e muslimanëve dhe krishterëve, e të djathtës dhe të majtës, që i do të ndalë e Tiranës dhe bandës ti, shporu, largohu, Lamaik! Kjo është Shqipëria e vërtetë, e qindra mire halëve të shtuara, e të bëra kapit nga një kryeministër dhe një qeveri që asë një ditë të vetme nuk i ndau, nuk i kuptoj, nuk i dëgjoj dhe nuk të shtisik të halën e shqiptarve, se që ata punojnë për vetën, për kriminenat, për oligarkët, për armisht e popullin shqiptar! Ndaj! Ndaj, tetja më parë, vetën tetja më parë, ju përgjigjet thirrjes së opozitës bashkuar dhe u ngritët
Na tërë që deri sot ishte bashkimi më i madh kombëtar i 60 shkurtit. Ne u përgjigjëm me atë që ishte verdikti juaj, akti më i madh moral në historinë e pluralizmit, djegjen e mandateve, largimi nga parlamenti krimit, largimi nga stroka korrupsionit. Që nga i moment, radhët e bashkimit tonë kanë të kaluar konturet e çdo partije dhe gjithë partive të marrës bashku të koalicionit të opozitës, sot koalicioni i majorancës absolute! Ne, partijë të opozitës, unë, partija demokratike, e dim fare mirë se ky mandat besimi që vjen nga Shqipëria e shumicës përjashtuar, e shumicës së grabitur, e shumicës së dhunuar, shkon për te nevojës akute për një rotacion të përjeshëm politik. Ne dim se ajo që nga ka bashkuar në masa dhe konturet pa precedenta për shqiptarët që nga fillim vitet 90, është rizgjimi kombëtar i një aspirate për cilën kemi sakrifikuar shumë, për cilën kemi patur dhimbje, kemi patur përparime, por edhe prapsi e shkënjime, por që sot është dita të mos bëjmë më kompromis me atë aspirat, kur më asgjë më pak se standardi europian për zgjedhjet e lira të ndeshme, kur më asgjë më pak se standardet perëndimore për drejtësin që nuk i mbron, për i ndëshkon politikanet e kapur si e dirama dhe bëndë e ti kriminale duke vjedhur vëndër e shqiptarve. Kur më asgjë më pak se standardet europiane të konkurencës, të liris, të ekonomis që apen dhe pune me pagat data dhe kushtet digjitoze për shqiptarët në Shqipërinë të ndashur. Me fjallë të tjera, ne të shtoj nga ky muzg i tiranis, nga kjo lindje e liris europiane për shqiptarët, ta dëgjojmë nga gjokse tona të gjithë të këtu që jemi bashkë, ta dëgjojmë miliona shqiptarë që janë bashkuar me këtë manifestim të madhë, ta dëgjoj bota se nuk ka e nuk do të ketë kompromis me ëndrën tonë. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. Dërja tjetë fund. Për Shqipërinë si gjithë Europa është qeveria e bërë njësh me krimin që tash 6 vjetë i kam byllur dyert të integrimit Europian. Pengesa dhe rreziku numër 1 vdekje prurës për Shqipërinë si gjithë Europa është asgjësimi i themeleve europiane të bashkëtesës demokratike, është asgjësimi gjykatës kushtetuese të Shqipërisë nga Edi Rama, me qëllim kalimin e ligjeve antikushtetuese për të vjedhur shqiptarët, për të vjedhur vogluçët tuaj, për të vjedhur studentët, për të vjedhur pensionistët, për të vjedhur fermerët, për të vjedhur dhe grabitur biznesin. Është pungesa e gjykatës së lartë, garantes të lirive dhe drejtave individuale të qytetarëve shqiptarë, që sot endën më kotë dyerve të gjyqeve, ku ka gjyqe për jo drejtësi, me 20.000 dosje, gjykata e lartë, njësoj si në Meksikën e 100 milion panorve, nuk jep do drejtësi, sepse nuk është gjykata e lartë Republikës Shqipërisë, është shkatruar me themele për t'i vënë minat shtetit ligjor.
Que hoje te haveria a o cup do gabinete dos gêneros da Dumia Estados Unidos. Volta a esta meia democracia. Nunca a democracia para os gêneros da lira. Que hoje haveria a espenguesa de Cantanimi no Mani para a democracia, para o Sigurin, para o Virgínia, para os vilímenes da Chitari. Ju që keni ardhur sot të shesh, e dini fare mirë si që di gjithë Shqipëria, me Edi Ramën nuk ka shtet, me Edi Ramën nuk ka zhvillim, me Edi Ramën nuk ka punësim, me Edi Ramën nuk ka shëndetësi, por vetëm krim, vetëm korrupsion, vetëm dhunim të drejtave dhe lirive tuaja, vetëm shkatrim perspektivës, vrasje të shpresës. Ndaj leti themi sot nga ky shesh. A ti dhe gjithë bandës që i qëndron nga mbrapa, që sot e tutje, ju nuk jeni më shteti, jeni antishteti. Ju nuk jeni ligji, jeni antiligji. Ju nuk jeni drejtësia, jeni padrejtësia. Që sot e tutje, shteti, ligji, drejtësia, është sovran i derdhur të shesh, e kudo, në qytete, shtëpi, fshatrat tona. Vëllezër dhe motra, zonja dhe zotri, kjo protest, e nënta në tet javë është prova më e qartë se Shqipëria këto tet javë ka ndryshuar një herë e përgjithmonë. Banda Edi Ramës, oligarkët që janë pasuruar mbi djeshën tuaj, mercenarët dhe mediat e plera nga pushteti duan ju pëjnë pesojnë se kjo nuk është një betejë e vërtet, se kjo nuk është një betejë për eksistencën tuaj, për jetën tuaj, për miqenjen tuaj, për punën tuaj, për tjesht dhe vetëm një përplasje politike e radhës që do zgjidhet me pazarin e radhës. Ju e dini fare mirë që kjo është një gënjeshtër, për sot dua ta deklaroj unë me zërin tim, vullnetin tuaj dhe vullnetin tim, Partisë Demokratike, Lëvizje Socialiste për Integrim, Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Partisë Republikane, të Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar, Partisë Agrare Ambientaliste, Partisë Demokristiane, të Bashkimit për Drejtat e Njerëzit, të gjithë partive tona në koalicionin e shumicës së re, morale dhe politike në vend. Ramaik! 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 Ne jemi në këtë betej, jo thjesht dhe vetëm për kalkulime politike elektorale. Ne jemi këtë betej për ju, qytetarët e këtij vendi, pavarësisht prej bindjeve politike. Ne jemi këtë betejë që të garantojmë që kur më vota juaj mos dunohet, të blihet, shantazhohet nga krimi organizuar, që kur më taksat tuaja, pasuritë e vendit, shtëpitë tuaja, mos dvidhen dhe të prishen për të përfituar një grusht oligarkësh. Ne nuk jemi këtu thjesht dhe vetëm për të ndërruar Edi Ramën me Lulzim Bashën, pa për të shembur nga themelet të regjim të korruptuar deri në palc. Ramaik! Ndaj këj bashkim ka brenda vetes të gjithë shqiptarët e ndershëm, intelektualët, qëndrestarët për teatrin kombëtar, studentët, dritën e syrit të kombit tonë, si përmarin e vogël, vetë mesme,
punvënësit që lëngojnë në një regjim satrap, korruptuar dhe represiv. Fermerët e shtyrë në kufit e eksistences nga praktisja, harresa dhe çizmja e rëndë e korrupsionit qeveritar. Pensionistët shqiptarë, të cilët janë sot, jo vetëm më të varfrit në Europë, po më të varfrit në botë, dërmë të varfrit në botë, të pasi paguajnë faturat e kripurat të energjisë dhe të ilaçeve, nuk mbjetojnë dot përveç se për ndihmën e fëmijëve tyre emigrant, ose i përkasin Shqipërisë për jashtimit, që nuk ushqehet dot më shumë se një herë në ditë, plot 290.000 qytetarë tillë. Ne jemi këtu të gjithë bashkë, jo thjesht për të larguar Edi Ramën, sepse Edi Rama ka mbaruar. Edi Rama është një kufon politike. Ne jemi bashkë për të varrosur fenomenin Rama dhe së bashku për të themeluar bashkëtesën demokratike të standardeve dhe vlerave europiane. Rama ik! Nuk ka e nuk do të ketë as pazare politike, as kompromise tavolinash me këtë aspiratë europiane. Kushti patjetërsueshëm është qeveria tranzitore pa Edi Ramën. Rama ik! Largimi një orë më parë, largimi i panegociueshëm i Edi Ramës, është diktati i sovranit të bashkuar. Rama ik! Vetëm një qeveri tranzitore, vetëm një qeveri tranzitore, që do të shkatrojnë me themele mekanizmin kriminal, që do të qoj para drejtësis kuponën e korruptuar kriminale të organizatës kriminale brindindjes, përqyruar shtetin, përqyruar popullin, përqyruar edhe partijin socialiste, është para kushti para kushteve, për garantuar zgjedhje të para kushteve parlamentare, për të rikthyer sovranit të drejtën e vjedhur, për një parlament nga populli, të popullit dhe për popullin. Rama ik! Ditë për ditë e natë për natë, në sheshe të tembushura si ky, në çdo qytet, në çdo fshatë, rezistencë për balje kryengritje demokratike. Rama ik! Rama ik! Rama ik! As gjë më pak se standartet europiane, as gjë më pak se standartet amerikane, ky është zotimi ynë. Rama ik! Një popull i tërë i bashkuar, për fëmijët e ti, për të drejta dhe liritë themelore, për miqenje, nuk mund bëhet peng, nuk mund bëhet rob, aska Edi Rama, aska banditët e ti, aska interesat e oligarkis, aska horrat me uniform, ju bëjt firje, vlezën e modrat policis shtetit, i dhiri kapelet, bashkoni me ne, Rama ik! Të gjoje një mirë mesajin e popullit, liri, avdekje, demokraci, avdekje! Jo, betej, do të ketë vetëm një përfundim, ajo do të zgjidh dilemën të jetë apo mos tjetë Shqipëria Europiane, dy Shqipëri për baldjën a tjetërës, shumica, pa punë, pa siguri,
pas bouc, pas j'presse. Et vous nous, pas bro intelligente, pas dretti, veni pas kids, verrache ton maïmour, armiche, populiste, chipper, oligarque, criminel, politicien, corrupteur. Sonia des autres, tant du chipri, nous chandrai, tant basque, n'yera de chandrai, pietra, doïc, pietra, de jduquet, let béton misot. Nec te mus te tiranis, nec te lindie, te liris europiane, se Shqipria, që do të qëndroj, është Shqipria e shumicës, kur më të përjashtuar nga drejtësia, kur më në thundën e pavunësis, e të varfris, se zoti vetë e thamë e goj, se kombe të shuhem për bidhe, për Shqipëria do të roj, për të, luftojmë ne. Asti ha prapa, asti ha prapa, ushtri e liris, kryenites demokratike, ju jeni drejtësia, ju jeni ligji, ju jeni shteti, zoti e begon Shqiprin, zoti e begon qëndresën tuaj të mrekullueshme, betejën tuaj, me një qëllim, e duam Shqiprin, si gjithë Europa. Shqipria e shumicës të qëndroj, Shqipria e krimit, Shqipria e oligarkis, e dirama dhe panda ti, duhet ikin një orë e më parë. Sot, ky shesh është bushur si asnjëherë, dhe si çdo herë tjetër, sa më shumë blidhen shqiptarët, aq më larg largohet rama, vlezër dhe motra, le ta bëjmë largimin e ti pa kthim, lajmin e parë, të lirisë së re që po lind, zoti u bekoft ju, zoti e bekoft Shqiprin, fitore! Rabai! Rabai!